Haydi gidin bir başka şiko. Elini de fiksa koy. Haydi gidin bir başka. Haces con un tiparachite normal, loro. Loro. Let me see. Let me see the way I walk. Muzikat krye vepër, film krye vepër. Do më thënë një film unik që është një zhanër. Haj, haj, haj. Ai është. Italian dhe në bëgdo e së prejme dhe. Gjenial, tani kinomografia italian është pikjat. Dhe janë shumë tyshe. Dhe kësh kërë, du të duhet të shikosë, është film emblematik. Kësh kërë të vërkoj djalin dhe i rrasë të shpik të qifti. Dhe kur më thot që i dhe bërë djalin. Dhe bënë dhe i në zemër, me atë mal. Dhe ty duhet të kujtohet të muzikë, kënga, që kjo bënë se ishte ku papera, se në shdo film ka të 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 kështu si mba. Hajde këtu, ta shofësh kam brapa. U zhvesha për performanse, na. Në. Këtu, këtu, këtu. Na. Jo. Babyzin, babyzin. Hajde. Unë si për e... Ua, ua, ua. I o qëja, sa e kena lutë, pa që më nalë gjio. E kjo? Jo, jo, pritë. E ditën, hajtë. Po tani të është mirë, për. Dhe atë për e imitoa, fillo jeshtë e mirë. O drejtohë. Si, mërë, si më shpashë. Gjithi shmejë, zërë. Po, që kështë i drejtoj këmë, hera e parë që i bëmë shumë. Për gjithë mund i edhe hapë, gjithë mund i abë. I ka të di. Po, po, unë e për gjithë, ju e qëli. Dite e nëse poshë. Je për asë si, zotë për gjithë. Dite e shkollaj farë. Kullaj, a? Shorë. Dite e, a, i do?